Sot, këshiltari për qështjet e emergencave civile ka dhënë dorheqen pra Shemsi Prenqi, nuk do të jetë më këshiltari i presidentit Meta. Lajmin e ka dhënë vetë presidenti i Shqipëris në faqen e ti zyrtari në Facebook, duke cilësuar se dorheqe e Zotit Shemsi Prenqi ka ardhur pasi kësh, ish këshiltari tashmë, ka informuar për situatën e përmbytjeve në mbarvendin dhe gjendjen e banorve në zonat e blokuaran nga do bora. Gjithashtu, Zoti Ilir Meta ka falenderuar për këshillat e vlefshme për kushtimin, korektësin, profesionalizmin dhe ndjenjat atë të cilat janë dëshmuar nga Zoti Mprenqi për gjatë dë dy viteve të bashkëpunimit. Gjithashtu, ka, Zoti Meta i ka uruar edhe sukseset të mëtejshme ish këshilltarit.